الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار فلندرين تماض صد الله جل جلاله فلندرين تماض سنچرta si që meriton i madhi Zot falenderohet o Zot i yn ty të lutëm i na falë dhe na mëshiro pa dëshim ti e me i madhi falës o Zot i yn ty të lutëm i na përfshi na mëshiro më tënde a i cili dorit për e faljes dhe mëshirës tënde është i humbur dhe është i mbaruar në këtë jetë dhe njetën tjetër o Zot i yn ty të lutëm i na u dhe zofër në rrugën e drejt në dorën tënde është u dhezimi na karkon jeme nga çdo e keqe na ruaj nga e keqe e vetë Dëshmojmë se i dashurin Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam ishte robi dhe i dërguari Allahu xhalla xhelaluhu e dërgoi Zoti mëshirë përpara njerëzimit i madh i Allah dërgoi atij salavatet dhe selamet tona familjes tij shokëve tij dhe çdo besimtar dhe besimtare i të vërtetë dhe sinqert që ndjekin rrugën e tyre me devotshmëri me sinqeritet me mundim deri në ditën që ndahen prej kësaj jete dhe shkojnë tek Allahu Mëshira e të madhit të Zot është ajo për cilën neve më së tepërmi dhe më së shumti kemi nevojë. Mëshira e Allahu xhalla xhelaluhu është ajo e cila neve na nevojitet në çdo moment të jetës tonë dhe në çdo fragment të saj. Nëse dikush prej njerëzve me pak pozitë në këtë jetë të shef i herë me shëkim admirimi, shef i herë me dashamirësi ty të bëhet qefi dhe gëzohesh sepse ai ka diçka edhe dy punë të vogla për kësaj dhunjaje do të mbarojë nëse jep shikimin e mirësisë ti. E kjo është për atë cilin ka diçka nga kjo botë në dorë, qoftë pasuri apo qoftë pozitë, po nëse jep shikimin e Allahut xhalla xhelaluhu Zotin qeve dhe tokës pa urdhën edhe pa lejen e cilit nuk lëviz as e madhe dhe as e vogël këtë sipërfaqe dhe këtë jetë, nëse të shef Allahu xhalla xhelaluhu me shikimin e mëshirës, me shikimin e mirësisë dhe përkujdesjes, atëherë përgëzohu se të gjithë të mirat do të vinë për çdo të mirë dhe për çdo beqati që do të pasojë pas saj. Atëherë përgëzohu që jeni nën kujdesin edhe nën përkujdesin edhe mëshirën e Allahut xhalla xhelaluhu. Njeriu punon, megjithatë nuk janë vetëm veprat ato tek cilën mbështetet besimtari, se neve kështu na mëson feja jonë e bukur, e pastër dhe e madhe. Neve feja jonë na mëson se sa më shumë rriten në veprat tona të mira, aq më thjesht dhe aq më modest duhet jemi dhe aq më shumë duhet ta kemi frikë Allahun xhalla xhelaluhu, e kurse si të ruhemi gjithmonë mos të jemi njerëz pra, asnjëherë mos të jemi tillë që na pëlqej vetë, kemi përgjegjësimin edhe mendëmarrje
Neve flijon në mësëm, sa më shumë të rritën vebra, aq më shumë të mbështetemi tek mëshira Allahu Xhaleshanu dhe jo tek vebra tona. E njëri ju është i humbur nëse nuk ka mëshirën e Allahu Xhaleshanu me vete në këtë jetë dhe në jetën tjetër. Uthman ibn Mehrun ka qenë një nga shokët e profetit alejhi salatu vesselam, aq i afërt me të dërguarin e Allahut sa që e kishte bërë edhe vëlla prej qumshit. Uthman ibn Mehrun ishte personi 14 prej burrave, mbas 13 burrash i 14 që pranoi Islamin në ditën më të vështirë. Në Mekë pranë fillimet e kësaj çështje kaq të madhe, i dha mbështetje të madhe profetit alayhi salatu wassalam i 14 njerëz që pranoi Allahun edhe fen Islam. Uthman ibn Mehrun, ky njeri me bëma kaq të mëdha i cili kishte marrë pjesë në luftën e Bedrit, ne kemi përmendur edhe hutbe tjera se Allahu xhaleshanu u kënaq shumë për atyre të cilët dolën pra dhe sakrifikuan betejën e Bedrit për hir të Zotit xhaleshanu. Megjithatë, vëllezër të nderuar, në momentin që vdiqën Uthman ibn Mehrun në Medinë, profeti alayhi salatu wassalam u mërzit shumë. U mërzit shumë, një mërzi pra njerëzore e cila ta prek shpirtin edhe zemrën, siç mund ndjehet dikush që ndahet prej dashurisë së zemrës tij. E vjen profeti alayhi salatu wassalam dhe i zbulon fytyrën Uthman ibn Mehrun, siç ishte trupi i tij, shtje pra xhenazja e tij. Afrohet inni rasulullahi wala adni ma yuf'alu bi wala bihi. Un jam i dërguar i Allahut në tokë, jam ai që kam komunikimin me të madhin Zot, jam njeriu më i devotshëm edhe njeriu më i mirë që mund të ketë para njerë historia e njerëzimit, e megjithatë nuk e di se ç'do të bëhet as me mua dhe as me Uthmanin dhe me Mehrunin, as me mua dhe as me te nuk e di se ç'do të bëhet. Atëherë në këtë moment gjithë burrat shpresën nga mëshira Allahu Xhaleshanu. Njeriu më i keq dhe njeriu më i dobët dhe njeriu më i humbur në këtë jetë dhe në jetën tjetër është ai i cili pra largohet edhe del nga përkujdesja e Allahut Xhaleshanu, del nga mëshira e Madhit të Zot. Përveç faktit që nëse je në mëshirën e Madhit të Zot, ty të falen mëkatet. Përveç që Allahu Xhaleshanu të ruan shikimin, të ruan dorën edhe këmbën edhe të ruan veprat e tua, përveç asaj pra që mirësit e mëdhaja zbresin për ty në përkujdesin e Allahu Xhaleshanu, sa e sa dëmë tjera ka pra njëri që del nga mëshira Allahu Xhaleshanu. Sa bukur njërë dhe sa qartë në e thot i madhi Zotë Kuranin familar, jo vetëm në një ajet, po në shumë ajete, thot vële ula fadullahi alejke wa rahmetu ule e më taife të minun, e një dillu ke wa ma një dillu në ila e kuse më ma një dhuru, mirësia dhe mëshira për rahmeti Allahu Xhaleshanu, do të shifshe se si grupet e ndryshme të njerëzve, ashtu si që mundohen me të bëhet domë ty, me gjitha të është fuqia, është mirësia, është mëshira Allahu Xhaleshanu që të kufizon nga keqja e tjerëve, se të ardhishti se që kanë zemra ato që të kundërshtojnë edhe ato që janë armiqtë të tuj për ty. Por se të runë i madhi Zot, të runë mëshira Allahu Xhaleshanu, do me në tregoni edhe i madhi Zot, se në çdo moment sa jetë, nëse jenë në mëshirën e Allahu, jenë në përkujdesin e ti mos shaj ko për asi gjatë tjetër, pra nda i thotë edhe na jetin tjetër, u e në ula, fadullahi alaikum wa rahmetu, u e në Allah e të wabun hakim, e si për mos tishtë mirësia e mëshirë Allahu Xhaleshanu, e si për mos tishtë fakti se Allahu është pranua si falja i pendimit edhe është i urdë, është pranua si pendimit edhe është i urdë, kuptimi a jeni, thot imam Taberiu, atëherë do ju tërbë
sikur mos ishte mëshira dhe sikur mos ishte mirësia e Allahut xhaleshanu. Ndërsa në jetën tjetër thot, wa laula fadlullahi aleikum wa rahmatuhu lattaba'tum ash-shaytana illa qalila. Sikur mos ishte mirësia e Allahut xhaleshanu, sikur mos ishte mëshira e Madhit Zot, juve do të ndiqnit edhe të pasonit shejtanin përveç një pjesë shumë të vogël edhe shumë të pakët, do vishit prej kurtheve dhe trindimeve të djallit. Ndërsa në jetën tjetër Ajo mirësie ka emrin muaj i bekatit Ramazan.
dhe jemi në muajnë Shaban. Është muajnë Shaban si pas kalendarit Hijri pra dhe nërë, e me një njërën pas Shabanit që jemi data 12, sot nuk në ndajnë as tre javë jo për me ardhë muajnë me gati Ramazanit. Një muajnë mamë, një muajnë në cilin hapen dyër të mirësis, edhe muajnë në cilin mbyllën dyër të keqës edhe dënim, muajnë në cilin falë Allahu Gjeleshanu në huë dhe toleran pa esa, muajnë mshirë, begatije dhe falje, në cilin burgosën shejtanën me qëllimin që t'i jepe të rrugë kujdo që ka mirësin zemën e ti, sa do të vogën që atë të shprej me vepra, të derdhemi në vepra të mire dhe të kërkojmë falje për faljes Allahu Gjeleshanu pa kufi. Dikush nuk mendoj se unë e kisha fjallën pikrish për këtë muaj, absolutisht jo. Desha me ju të regu një fakt edhe një shenjë shumë madhe të mirësisë dhe të begatisë dhe të faljes Allahu Gjeleshanu, të mëshirës të të madhe të zotë që lumë për atë cilin e fiton edhe mjerë, ose sa keq për atë cilin nuk mund të fitoj dhe nuk mund të arritë se i falje të madhe. Thotë profeti alayhi salatu wassalam, thotë Allahu Gjeleshanu, në hadithin e Abu Musa al-Ash'ariu, në hadith vërtet, Allahu Gjelle Gjelaluhu hedh vështrimin e tij mbi krijesat pra mbi njerëzit në natën e mesit të muajit Shaban. Pra sot jemi me 12, në natën e 15 të muajit Shaban hedh vështrimin e tij Allahu Gjelle Gjelaluhu. Mbase, jo vetëm kaq, sepse në disa transmetime thuhet se veti madhi Zot zbret në qiellin e dynjas në natën Shaban. Allahu Gjelle Gjelalu thot i falë të gjithë njerësit në këtë natë të madhe dhe në këtë natë begat përveç dy personë. Është një person i cili i bën shirk Allahu Gjelle Gjelalu dhe është një person i cili ka armiqësi ndaj vëllezërve ose ndaj njerëzve të tjerë. Dy veta nuk i falë Allahu Gjelle Gjelalu dhe nuk i përfshin në këtë amnistik aq të madhe ynore që është në natën e 15 të muajit Shaban përpara se të ardhë muaji Ramazanit edhe si ka mundësi kjo falje ka që madhe dhe kjo amnisti ka që madhe unore për para muajit Ramazanit, sepse juve shumë mirë dini nga feja jone madhe, ai i cili është i ngarkuar me mëkate, ai i cili është i ngarkuar me gjinofë e pra edhe me të meta, ka peshën edhe errësinë e mëkatit në shpirt edhe në zemër, e nuk do të jeni përkushtuar edhe i predispozuar që në muajin e Ramazanit të derdhet vepra të mira, se mëkati nuk ja bën marr njeriu pra që bëj vepra të mira dhe kjo është prishje raportit me Allahun Xhaleshanu. Ndërsa e dytë armiqësia me njerëzit ose me besimtarët është ajo e cila prish raportin me njerëzit. E Allahu Xhaleshanu don që ti të shkarkohesh nga të gjitha llojet e padrejtive përpara se të vijë muaji i begatit Ramazanit dhe kjo ndodh çdo vit. Padrejtësi ndaj vetvetes tale duke i bërë shirk ose duke i bërë mohim Allahu Xhaleshanu dhe padrejtësi ndaj njerëzve duke qenë smironjos, duke qenë lakmiqar, duke qenë urrejtës dhe duke qenë armiqësor ndaj tyre. Vëllezër të nderuar, duhet me i mbyll armiqësitë, duhet me i mbyll urrejtët, smirat edhe zilin, duhet me i mbyll ato gjëra që kemi midis nesh përpara se të vijë ky muaj i madh, muaji i Ramazanit, të cilin vallahi i humbur edhe i humbur është ai i cili nuk fiton faljen edhe mëshirën në këtë muaj i madh, në cilin falja edhe mëshira Allahu Xhaleshanu është sheshit edhe fitohet aq kollaj sa në asnjë kohë tjetër përveç këtij muaji. Ai lutem Allahun Xhelel Xhelaluhu që ne
صل وسلم على رسول الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيسلام جل جلاله متدالي برسا جميع مكادة فالنا. آمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة. الصوت يمدر الصوت يشكر.